Pula Apo? e bën vezën me orë drita. Me orë drita, si është kjo? Domethënë, një pule i duan po themi 20 orë dritë për të bëj kokën vezë. Dhe Interesante. kur është dita e shkurtër, pula bën shumë pak vezë. Po bën, Tashti ama. bën, po bën shumë pak vezë. Varet nga ushqimi, varet nga kushtet si man flas për pulat e fshatit. Gjithmonë ato. Ndërsa pularia e ka sill. Mos më prek ato fare. Jo, po them se e ka sill, domethënë që kemi vezë gjithë vitin, pularia i a lën dritat nes 24 orë, domethënë dhe përveç se i lën dritat nes 24 orë, edhe i krijon ato kushtet. Mos na i dëmton që këto pulat, mos na i dëmton ajo fare drita këto pulat. Tash nuk e di, nuk i hyj kësaj pjese, domethënë po, kështu e ka e fshatit fillojnë mas janarit, kur fillojnë zgjat dita, fillojnë nga pak e shtojnë atë ciklin e vezëve deri kur fillon vapa. Edhe kur fillon vapa, më pastaj nuk bëjnë më vezë, edhe atë pjesë kanë problem do në punën e vapës. Vezë do hajmë i kanë si kështu antibiotike gjona, po varet nga si më thonë nga lëgjegja e prodhuesën, përgjithësi Shqipëri, këta që prodhojnë vezë, do të thonë edhe i eksportojnë në Europë. Kështu që përderisa e kanë arritur asaj, besoj që i bëjnë një farë cilësie. Një farë cilësie.